Mbi 3 muaj nga ngjarja e Elbasanit ku ju vendos tritol banese së motrave Alda e Giovanna Nicoli me pretendimet e tyre se u porosit nga bashkëpunëtori i privilegjuar i SPAK Nureddin Dumani në derë në një banese të marrë me qira prej tyre, ngjarja mbetet pa autor. Nga shpërthimi i fuqishëm i 13 korrikut u shënua një viktime pafajshme, ku pavarësisht përpjekjeve të mjekëve për ta mbajtur në jetë për më shumë se 90 ditë nuk ja dolën. Enea Thomaraj, 29 vjeç, ndodhi në banesën e tij kur nga shpërthimi në derën e fqinjëve mori lëndime të mëdha që i kushtuan jetën. Këto janë disa pamje që ndodhen në dosjen e prokurisë së posaçme, regjistruar nga kamerat në zonën ku ka ndodhur shpërthimi. E pavarësisht se në to mendohet të jetë autori i dyshuar, SPAK nuk ka arritur dot ta identifikojë, ndërsa interesit se ku ndodhen hetimet e saj për zbardhjen e ngjarjes nuk ka një përgjigje shtërruese dhe specifike përveç fjalës së zakonshme po hetohet. Pyetja që ngrihet është nëse do ishte apo jo në interesin e kësaj prokurie ta zbarte ngjarjen, nëse hetimet do të çonin tek ato që pretendojnë motrat Nicoli, Nureddin Dumani, bashkëpunëtor i organit të akuzës. Pamjet e këtij personi që mbetet ende misterioz koincidojnë me kohën dhe vendin kur ka ndodhur shpërthimi me eksploziv. Ai shfaqet me një kapele në kokë, me triko të bardhë, pantallona të zeza dhe i hipur mbi një biçikletë. Hetimet për këtë ngjarje u nisën fillimisht nga prokuria e Elbasanit, por më pas aktet i kaluan për kompetencë prokurisë së posaçme. Fill pasi motrat Nicoli nisën denoncimet për Nureddin Dumanin, të besuarin e SPAK që sipas kësaj të fundit zbardhi me deklarimet e tij një sër ngjarjesh kriminale. Alda Nicoli tha publikisht se Nureddin Dumani e kërcënonte nga burgu dhe se në C4 e vendosur në derën e banesës së saj kishte dorë ky personazh. Denoncimet shkonin edhe më tej për të përkëdhelurin e drejtësisë i përfshirë në vrasje atentate të frikshme. Ato kanë të bëjnë me lejimin e përdorimit të këtij personazhi në organet e paraburgimit, që supozohet të jetë i sigurisë së lartë për kategorinë e tij. Celular, biseda nga qelia me Skype, platforma të tjera me televizore kushte mjaft të lakmuara nga personazhe si ai, duke ia plotësuar qefin edhe me palestër personale në burg, sikurse duket në këto pamje. Madje Alda e Giovanna Nicoli do të pretendonin se ky arrestuar shantazhonte nga burgu, vendoste gjoba e porosiste vrasje. Motrat Nicoli kishin denoncuar Nureddin Dumani në SPAK për kërcënime që u bënte nga burgu, por denoncimi tyre nuk u mor seriozisht nga prokuria, që sipas tyre nuk dënjoi as ti dëgjonte, por u desh shpërthimi në Elbasan që SPAK të lëvizte, por pas një rezultat deri tani dhe me një viktim të pafajshme. E ku tashmë familjarët e tij rreken në dyert e drejtësisë për të kërkuar përgjigje.